Është përshkallëzuar një përleshje me forcat e policisë dhe atyre të ndërhyrjeve së shpejtë, protesta e naftotarëve të uzinës së përpunimit të naftës në Ballsh. Ashtu siç kishin paralajmëruar, ata janë mbledhur para dyrëve të uzinës, pasi nuk ka asnjë reagim as nga kompania dhe as nga Ministria Energjetikës, të cilët nuk mbajtën premtimin për të dhënë pagat e punojësve dhe rifillimin e punës. Kryetari i Sindikatës së Naftotarëve të Bashkuar, Sokol Dautaj, ka dalë një deklaratë përpara naftotarëve dhe me një mesazh drejtuar administratorëve të uzinës dhe ministres energjetikës në mbrojtje të kësaj uzine dhe jetës së komunitetit. Ndër të tjera, ai deklaroi se punojësit duhet të rifillojnë punën sipas kontratave të tyre, pasi pajisje teknologjike dhe kimike që ndodhen në uzinë, nëse nuk mirëmbahen, mund të rrezikohet shpërthimi apo zjarr në uzinë, duke rrezikuar një Bejrut të dytë.